Vazhdojmë të thoj me Boeing 104.6 dhe Edhe një herë. Okej. vazhdojmë fluturojmë me Boeing 104.6 dhe jemi duke shkuar drejt Beogradit, por për të kuptuar që ne nuk flasim kot, nuk kuptojmë fjalës dhe jena tha të takojmë me ekspertët dhe është momenti për ta hapur dyert e bordit ton. Kështu që le të fillojmë me këtë takim dhe është një ekspert turizmi për më shumë se 20 vitesh në Beograd dhe normalisht që bashkepunimet e tij me kompaninë tonë janë të shumta duke qenë se është dhe vast member në kompaninë tonë. Ka udhëtuar vetë personalisht në shumë vende të botës sepse të jesh një ekspert turizmi në fillim është pasioni yt. Pikërisht, pastaj është punë. Dhe është ka qenë pjesë e shumë takimeve, e shumë panaireve dhe Beogradin, pra është një ndër vendet e tij, është vendi i tij dhe një më së miri, kështu që më mirë se ai nuk mund ta flas askush. E ftoj në një lidhje direkte për të mos humbur kohë, Filip Kustura. Good morning. Mirdita në Belgrade. Oh, mirdita Filip. How is Belgrade today? How is the weather there? Well, actually, it is very sunny today. We expected some rain. It's a bit colder than usual than this time of the year, but it is just perfect to visit. Okej, po e pyesja në fakt Filipin se si është koha ditën e sotme në Beograd, dhe po më thoshte që është më ftohtë se zakonisht, se që prisnim. Presim që të ketë edhe rreshje shiu, por në fakt është një kohë e denjë për ta vizituar Beogradin edhe tani. Filip, before talking about Belgrade, I saw that you have traveled in a lot of places around the world. Can we talk a little bit about how many places and which is your favorite? How many places? I stopped counting that. Okay. But last time I was taking care of that, it was 82 countries. Oh. So it's a bit more than that now. Okay. And regarding the favorite places, I must say it's the city of Porto. Porto. In Portugal. Oh. Yeah, in Portugal. Okay, interesting. Po e pyesnim Filipin se ka udhëtuar në shumë vende të botës dhe në fakt kur e pyeti Matia se sa është numri sakt i vendeve ku ka udhëtuar ai, po thoshte që tek 82-shi e kam humbur numrimin. Nuk numroj më pas 82 vendesh, por ditë ju them që janë më shumë se 82 dhe nëse do zgjedhja njërin nga të gjitha vendet që kam udhëtuar, do zgjedhja Porton si një ndër qytetet më të bukura të botës, Porton e Portugalisë. Okay, we're talking about the Belgrade, about the tourism. How do you see this year the tourism in Belgrade? Well, the tourism is picking up. Of course, we had, as everybody else, quite difficult period of COVID and complete stop of the tourism. But it happens to be that our industry is very resilient and it's very easy to pick up again. So last year was better even than 2019, which was the record-breaking year. So the tourism is quite good in our part of the world. Po e pyeste Marceli në fakt se si e presin që të jetë ky vit turistik për sa i përket Serbisë dhe Filip po thoshte që pas Covidit që ka stopuar çdo gjë në të gjithë globin, kjo ka ndodhur edhe me Serbinë, më pas viti që theu rekordin ishte viti 2019 që doli jashtë, ka qenë totalisht jashtë parashikimeve tona dhe ajo çfarë na bëri akoma më çudi ishte fakti që më pas Covidit shifrat arritën më shumë se sa në vitin 2019, që do të thotë kemi një industri solide e cila do vazhdojë të ecë përpara dhe të jetë akoma më e fuqishme këtë vit. Which countries choose more to visit Belgrade? Where do tourists come from? Well, actually, you know, it's very hard to say because the people are coming really from all around Europe. Because we are lucky to have the Belgrade Airport International Air Carrier, which is very diligent, and we have quite a bit of the flights. Well, we surpassed, I believe, most of the airports in the region. So really, it's very easy to come to Belgrade, and the accessibility is one of the key factors once you're choosing the destination to come. So really, you can find people from all around Europe and even the GCC. Okay, po e pyeste Matia në fakt se nga janë nacionalitetet e turistëve që vendosin ta vizitojnë Beogradin dhe Filipi po thoshte që nga Evropa kryesisht, por ka njerëz që vinë nga e gjithë bota, sepse aeroporti internacional ka linja që e lidhin kështu me shumë vende të botës, duke e bërë që të jetë fare lehtësisht e arritshme për ta vizituar Beogradin në çdo lloj kohe. Kështu që kemi njerëz që vinë edhe nga Evropa, por edhe nga vende të tjera të botës.
Okay. What is something that Belgrade offers to the tourists that visit the most? Or more exactly, what is something that when they leave, they say they felt in Belgrade mostly? You know, everybody, when they come to Belgrade, they have that familiar feeling of home. Okay. Whenever you're traveling, you try to catch the moments, all right? And the Belgrade is full of that. Belgrade is not like Paris. We don't have the recognizable structure like Eiffel Tower or Rome or whatever, but what we have is that heartwarming feeling, which makes catching of the moments very easy. Okay. So I'm just going to give you the example. Now, for instance, if you come to Square of the Republic, which is the main square in Belgrade, and you continue through the pedestrian zone of Knez Mikhailova, hearing the familiar notes from the local musicians, seeing that sun is gazing on the rooftops of the buildings, and you're entering the Kalemegdan, that is the Knez Mikhailova street, and you're entering the Kalemegdan, which stood there for centuries on the confluence of Sava and Danube rivers. So that is something that just catches your mind, and that is the memory which nobody can ever take from you, because traveling is investing into memories. Okay. Perfect. Matia po pyeste në fakt se çfarë e bën kaq special Beogradin, apo çfarë mbajnë mend njerëzit pasi e vizitojnë që e marrin me vete, dhe Filipi po thoshte që po e nis nga fundi që të udhëtosh është të investosh në kujtimet e bukura që do mbledhësh, dhe në fakt për këtë quhet Beogradit, për të rrëmbyer momentet, për të pasur kështu disa momente të bukura që do kalosh aty, sepse vërtet nuk është si Roma apo si Parisi, por dhuron momente të ngrohta që mbahen mend shumë gjatë në jetën e secilit që do e vizitojë Beogradin. Dhe nëse shkon në Knez Mikhailova, që është edhe ajo rruga e famshme ku do të shohësh edhe muzikantët që janë anash dhe luajnë, performojnë muzikë në rrugë, apo të shkosh edhe në pjesën ku bashkohen të dy lumejt, do kuptosh që Beogradi është totalisht i investuar për të dhuruar momente të paharrueshme. Okay, let's talk about something else about the Belgrade. How many days do you suggest to stay in Belgrade? Well, it would be good to make the city break, meaning to catch the weekend. 3 days would be fine to visit the Belgrade and some of the surrounding spots that we have, and to enjoy it to the finest. Okay, pyetje se Matia se sa ditë mund të qëndrojmë në Beograd për të marrë kështu të gjithë shijen e qytetit. Filip po thoshte që 3 ditë janë të mjaftueshme, se zakonisht shfrytëzohet si destinacion i fundjavës, dhe mendoj që për 3 ditë ke marrë të gjithë atë esencën që duhet. I'm curious about one thing. We heard that the nightlife is amazing in Belgrade. Is it true? Yes, it's one of a kind. Okay. People say that Belgrade is New Berlin. Every day, every night, you have a place which is offering the nightlife experience. Whatever kind of music you're listening or you're onto, you can find that kind of place in Belgrade. Specialty in Belgrade are something which we call splavovi, which is a floating club. So on the Sava and Danube, two major rivers, you have quite a bit of the floating clubs. So imagine when everybody starts jumping, it starts oscillating a bit. Yeah. So it is quite cool. Perfect. Po e pyesja në fakt për jetën e natës, se kam dëgjuar që kanë një jetë të çmendur natë, dhe Filip po ma vërtetonte duke më thënë që Beogradi mund të jetë Berlini i ri, ose kështu e quajnë të gjithë, sepse në çdo ditë të javës do të gjesh një fest se ku mund të shkosh dhe pavarësisht muzikës që ti pëlqen, do gjesh me patjetër diçka që të përshtatet. Dhe një gjë që ishte shumë e veçantë dhe mua më bëri përshtypje është splavovi, që janë këto klubet lundruese. Pra ti futesh në lum bashkë me varkën dhe feston deri në orët e para të mëngjesit, dhe në momentin që gjysma e atyre që kanë ardhur në fest vendosin që të hidhen në ujë, bëhet akoma më bukur eksperienca. I've heard that Loja, Dunja, Slivovica is quite good there, but I'm very curious, since we are talking about this. Is expensive Belgrade? It's for every common, I don't know, every person, kind of tourist. Any kind of tourist. Well, comparing to the rest of the Serbia, Belgrade is expensive, but yet again, comparing to the world, Belgrade is quite affordable.
So regarding Loza, Dunja, Šljovica, and other kinds of rakia, for instance, if you're in the local restaurant, the shot should cost you around 2.2 euros, give or take. The cappuccino in the local bar in the city center is going to cost you around 1.6 euros. So let's say it's very affordable. Okej, po e pyes Matia për sa i përket rakis, se duhet një motiv për të hedhur të uji pasi të kemi festuar, dhe Filip po thoshte në fakt që nuk është një destinacion i shtrenjtë. Nëse e krahasojmë me pjesën tjetër të Serbisë, patjetër që Beogradi është pak më i shtrenjtë, se është edhe kryeqytet dhe pret shumë turist, por nëse e krahasojmë me pjesën tjetër të botës, nuk është i shtrenjtë, është më se i përballueshëm, sepse ti mund të marrësh një tekë raki me 2.2 euro, apo një cappuccino të kushton në qendër të Beogradit diku te 1.6 euro. Dhe është më se ekonomike, ëh? Pikërisht, duke qenë se është një vend shumë i kërkuar. Have you visited Tirana yet? Actually, I visited Albania, but I have never been to Tirana. It's one of my great wishes. First time that I'm going to visit it. Okay, and we are going to meet in Tirana. Filip, we want to thank you so much for all of your time. It was a real pleasure, and we are going to meet in Belgrade now. Sure, thank you. Thank you. Have a very nice day. Goodbye. Përshëndetemi me Filipin, pasi morëm edhe të gjitha informacionet për sa i përket Beogradit si një destinacion, por e parë kështu nga sytë e dikujt që e njeh si vendin e tij, si shtëpinë e tij. Do vazhdojmë udhëtimin. Beogradi është destinacioni i ditës. Ju vazhdoni të jeni në Boeing 104.6 me Matian, Marselin, Inën dhe kullën tonë të vërejtimit. Këta janë One Republic me Counting Stars.